Në Boston, u zhvillua të mërkurën një ceremoni lutjesh për kryepeshkopin Nikon, i cili u nda nga jeta të dielën në moshën 74 vjeçare. Në ceremoninë zhvilluar në kishën e Shën Gjergjit, morën pjesë shqiptar-amerikan nga Bostoni, New Yorku dhe qytetet e tjera. Të pranishmit bën omazhe për para trupit të të ndjerit. Kryepeshkopi i Bostonit, Anglisë së Re dhe kryediocezës shqiptare, Nicholas Liolin, i njohur mes besimtarve me emrin Nikon, respektohej si një klerik i thjesht, mjaft i ditur dhe me vizion të gjerë për aftësitë udhëse në hierarkinë kishtare. Ai gëzonte respekt të veçantë, sidomos mes shqiptarëve të Amerikës. Hirësia e tij Nikon i përkiste familjes Liolin dhe ishte shqiptar amerikani me shkallën më të lartë hierarkike në kishën ortodokse. Vëllai i tij më i madh, Arthur Liolin, është famulltar i katedrales së Shën Gjergjit në Boston. And he was very broad-minded, but with feet on the ground. Ai kishte një mendje mjaft të gjerë, por ishte njëri me këmbë në tokë. E them këtë sepse jam vëllai i tij i madh. Ai ishte tipi i njeriu që jo vetëm i përkiste njerëzve të tij, por edhe që dinte si të udhëhiqte dhe që të tjerët e donin shumë. Edhe kur ndodhej përball vendimeve të vështira, ai orientohej mirë. Ky është një aspekt shumë i rëndësishëm si virtyt i aftësisë udhëse, mesa di unë. Jam shumë mirënjohës për njerëzit që kanë ardhur këtu nga të gjitha shtresat. Ai ruante shpirtin ekumenik, i donte njerëzit për karakterin e tyre dhe jo për pozitën në shoqëri. Biznesmeni dhe veprimtari i komunitetit Harry Bayraktari erdhi nga New Yorku për të bërë homazhe. Unë kam pasur rastin të takoj shpesh herë Archbishop Nico në disa events në New York, në Boston edhe në vendet tjera. Ishte fenomenal sa i përket si pris i fes, ka bo një punë shumë të mirë. Edhe një herë është e kom njohë personalitisht ata edhe Arthur Leyland, Father Arthur Leyland, edhe familjen e tyne edhe Jim Leyland. Njihem tash gati 20 vite me ta dhe me familjen e tyne. Për ne sot është një ditë ngushëllimit, një ditë e zi për neve, për komunitetin tonë, humbja e Archbishop Nico, por është një pjesë e jetës edhe një proces e jetës. Nga Virginia kishte ardhur doktor John Puçaj, ish kryetari i organizatës panshqiptare Vatra. Kam marrë me shpreh dhimin e ngushëllimit atë Arthur Liolinit, vllajt tynë Gjimit, familjarëve, dashamirëve, edhe komunitetit shqiptar Bostonit. Dhe me shpreh edhe mirënjohjen për veprimtarinë e tij edhe për dashurinë që ka treguar gjithmonë për komunitetin shqiptar. Në tetor 2003, sinodi i shenjtë e zgjodhin Nikonin peshkop të Bostonit. Dy vjet më vonë, ai mori titullin peshkop i Bostonit i Anglisë së Re dhe i kryediocezës shqiptare. Në vitin 2012, peshkopi Nikon u ngrit në rangun e kryepeshkopit. Të enjtën mbrëma në katedralen ortodokse të Trinisë së Shenjtë në Boston, do të zhvillohet një ceremoni tjetër omazhesh që nderon kryepeshkopin Nikon si hierark të kishës.